Bashkë me ndërëson a fërdit, a ke menu në herë që ka ka në libra? Më falë, e pse po ata me menu? Jo, që tash Fisniku të kalë zanë që ka. Jo, jo, falem dirët. Po? Fisniku ngritët dhe shkon në koridor që të marë qantën me libra. Pas pak, këthet me një libra në dorë dhe po e lezën një poezi me shumë dhe mendje. Që, hiq ma lartë një poezi Josep Kipling. Në mund shtaruash arsyen, kur bota unë vetë fillin e fajn ty ta herë, dhe vetës ti besosh, sa arte këti dyshojnë e së të përfillin, por edhe dyshimet, drejti që kosh. Në mund shtërish në pritje, nga pritja pa u lodhër e kur të rejnë u retit më sushesh, ma dje, nga i shpifje vetërish pa folën, me thjeshtësi, me to parëndesh. A është që matë kjo? A përbita në gritë. I do është një qëtë ke? Në kupë qëllit këmë e lecu, për i natit të robotat. Unë është kova me ditë të kërë, këtë ashtë. A përbita njëse që të dajë? Fisniku e mbyllë librin dhe unë. Je qmendë vetë të neqe. Në përbita. Fisniku është njësur të bunkeri i të aratisurve. Largë në biqel, fluturojnë avion dhe raketa o shtarake që janë njësur në drejtim të qytetit. Lufta e ftoft nukleare filloj. Fisniku më bërin të hekurudat e praktisura. Galjar e shenjë një derë të qytetshme dhe shkom të provoj se mos është kjo dera e bunkerit të cilin kërkonte. Libra këtu. Na jemi libra.
Po, për shembull, unë jam firma e pamshme. Çka po thot? Ashtu dhe që shtash, librat i kemi këtu. Mali këtu e din firmën e kafri, George Orwell, librin e din kejt për me. Ah, kajtash? Unë jam Hamleti, e Shakespeare-in. Në jam të amacis, pista. Po e ma mjerimit, mi gjeni. Harry Potter, J.K. Rowling. E unë pisne, unë jam forca e bërë pucin. Krejt këtu libra që i përmanë të tjo, kujtuat që t'i kur, i kom djejt, i kom, i moj mërë. Aaaa... O, t'i kom këtë kriminal, bre? Jo. Krem maj madhë, së me i djejt, është mos me i letuaj. Katërset fusha dhe malsia, për jetë jetës robë shqipje.